Jemi në 22:01, jemi e enjte, 27 qershor, miq, zonja dhe zotëri, mirë se jeni bashkuar me mua, mirë se do të qëndroni me mua deri në orën 23. Kur kanë mbetur vetëm 3 ditë nga procesi zgjedhor I 30 qershorit, pyetjet, dilemat, amendësitë I gjithsecilit për jush janë të shumta. Çfarë zgjedhjesh do të jenë tek e fundit? Do të jenë votime apo një proces zgjedhor? Në Xhaxhiun, në qendrat e votimit, në qendër apo në periferi, do të shkojnë komisioner apo forca speciale, forca të Reneas, të Briskut apo autoblindat policisë së shtetit. Në fakt, një proces zgjedhor është një ritual feste. Besoj se ndani me mua këtë gjë. Njeriu ngrihet herët mëngjes, vishet me rrobat më të mira sepse ka një ide në kokë, një ide që do bëj një herë në 4 vjet, një herë në 2 vjet, një herë në 3 vjet do të hedhi votën. Është dita kur ai flet përmes votës. E pra, parë në këtë prizëm, një ditë zgjedhore është një fest për njerëzit që votojnë. Por, çfarë do të bëjmë të dielën? Do të shkojmë drejt një feste apo do të shkojmë drejt një absurdi tipik mesjetar të Shqipërisë, të asaj Shqipërisë që po e marrin zvar një bandë politikanësh të cilët nuk din ta lëshojnë një ditë drejt rrugës së saj normale, drejt rrugës normale siç e kanë shtetet fqinj të saj. Në çfarë absurdi po jetojmë? Dhe sa do të vazhdoj ky absurd ta marrë zvar atë pjesë të Shqipërisë që është juaja, atë Shqipërinë tjetër që ju takon juve dhe që ju I takoni asaj. Unë jam sot në darkën time me dikë që do Shqipërinë tjetër, do Shqipërinë normale, sepse në fakt vjen nga Shqipëria, nga ajo juaja, nga Shqipëria normale, që kërkon të vrapoj drejt një Europe. Të kërkon që të vrapoj përmes ligjit, përmes një ligji të mirë, përmes një interpretimi dhe implementimi të mirë të një ligji serioz. Gert Shella është presidenti I Infocipit, është kolegu im, është gazetar, një nga watchdogët prej shumë vitesh, të ligjeve, të gjykatave, të këshillave bashkiak, dhe që ka bërë punën e mirë aty ku I takon. I themi mbroma, mirë se bashkuar Gert. Shella është kënaqësi. Unë bëra një hyrje intime, ndoshta pak të nxituar, pak të gjithsesi ky është leximi im I Shqipërisë absurde. Pasioni demokratik është vendoset në fjalë, vendoset në ritmik. Eksakt. Atëherë më ndihmo me pyetjen, po jetojmë ne sot 3 ditë përpara zgjedhjeve një situatë absurdi politik. Të themi deri një tallje që një grup politikanësh po bëjnë me këtë shoqëri. Absurdi është në masën që ata nuk është se po tallen, pra ose ndoshta nuk janë të vetëdijshëm që kjo kur ta shqyrtojmë më vonë pas disa vitesh do të tingëllojë vërtet e tillë, madje një shmangje, një deviancë e jashtëzakonshme nga rregulli demokratik. Absurdi është në masën që ata e kanë uzurpuar të gjithë hapësirën e debatit, hapësirën demokratike dhe paradoksalisht në një situatë zgjedhore ku bien dakord në një sistem demokratik, ata e kanë fjalën 4 vite, 3 vite, në varësi të mandatit që ushtrojnë, dhe disa ditë në këtë interval I takon votuesve, atyre që kanë vetëm një gjë, pra një investim të vetëm politik që është vota e gjithsecilit, që do duhet të dëgjoheshin, ndoshta edhe të dëgjonin më shumë. Çfarë duhet të dëgjonin më shumë? Disa alternativa, 2 alternativa minimumi, që besoj që duke mos I patur, ato pa diskutim e etiketojnë të gjithë situatë që ne komentojmë sot, pa diskutim absurd. Zgjedhje, a ka kuptim të flasim sot për zgjedhje në kushte kur nuk dëgjuam gjë, pra nuk na tha dikush unë qëndroj këtu, ju zgjidhni ku doni të qëndroni edhe vetë. Shella, si e shpjegon ti që në gjithë këtë absurd me kosto kaq të lartë për shoqërinë nuk ka një emër, nuk ka një akademik, një intelektual, një prurje të reja, por një personalitet në partitë e mëdha respektive që nuk reagon, që nuk ka fuqi që thotë, ej, stop. Hapësira brenda partive është ngushtuar, hapësira e lirisë është ngushtuar, hapësira civile është ngushtuar. Ky është një problem që nuk bashkëshoqëron vetëm Shqipërinë. Në Shqipëri ai shpaloset ndoshta me dramacitet të lartë, por shqetësimi për ngushtimin e hapësirave civile të lirisë dhe hapësirave për të folur lirshëm, për të menduar lirshëm dhe për të zgjedhur midis alternativave është një fenomen diçka më I madh se sa Shqipëria. Në Shqipëri ai vjen me forcën e një tsunami dhe kjo është traditse, ne nuk e përballojmë dot. Për shkak se shqiptarët nuk janë ndoshta
francezët që kanë më shumë stomak. E gjithë kjo që po ndodh në sytë tanë, atë po tregon se cikli biologjik, politik i këtij establishmenti po thuaj se është i mbyllur, nëse nuk është i mbyllur është i dështuar, është i pafuqishëm t'jap zgjidhje. Metodikisht, nëse establishmenti do të kishte akoma për të prodhuar ofertë ose për të prodhuar një plan veprimi, kjo do të kishte ndodhur edhe në këto zgjedhje. Fakti që në këto zgjedhje, pra unë po qëndroj brenda, po vetë limitojmë tek metoda. Fakti që brenda këtyre zgjedhjeve ata po prodhojnë grindje, por jo alternativë dhe jo ofertë, dashur pa dashur na shtyn të mendojmë që ndoshta cikli i ekzistencës tyre ka përfunduar. Por ka një por. Dinosaurët dikur dominonin planetin. Dhe pavarësisht egërcisë së tyre, konkurrencës së përhershme, ata nuk e shfarosën dot njëri tjetrin. Ajo forca shfarose ishte, po themi, e përmasave katastrofale dhe erdhi nga sipër. Pra, u desh të ndodhte një katastrofë, jo e prodhuar nga ata vetë, por ardhur nga sipër, që i lejoi më pas të gjitarëve të evoluonin dhe të dominonin më pas ata planete. Për momentin gjitarët, se kjo vjen edhe i përgjigje pyetjes tuaj, ku janë këta intelektualët, ku janë njerëzit më mend, janë fshehur në pyll. Nuk është kohë e tyre, është kohë e dinosaurëve. Më pëlqeu kjo. Po që do të mbaroj një ditë. Okej. I ti e njoh si mirë proceseve zgjedhore, i ke prekur, i ke hyrë brenda fale dhe organizatës tënde. Si e lexon të dielën? Si do të jetë e diela? Besoj e kuptua qartë, tek e diela shkohet me vrull, në kuptimin që unë ndava mendjen, pra më lejo ta them thjesht, ndava mendjen ditë diel u dekretua një herë, unë e mora mesazhin dhe nuk të lejoje më ta heqesh nga agjenda ime. Sigurisht këtu nuk kemi një, po themi, arsyetim, po kemi një, si thua, një afirmim të forcës dhe të asaj që unë nga që mundem do të shkoj në datën 30, por nga ana tjetër sot kemi një datë të re, situata ka ndryshuar në kuptimin e asaj se çfarë normon ligji, dekreti prezidencial vjen direkt nga kushtetuta, ka firmën e kreut të shtetit. Kushtetuta kujdeset të thotë që presidenti është kreu i shtetit. Dhe do kisha frikë, ose më saktë nuk hezitoj ta them që... Të kërkoj ndjesë, sepse regjia po më provokon me pamjet që kanë mbritur sot mbasdite në bushat. Shikoni se çfarë ndodh. Materialet zgjedhore nxirren jashtë për t'ju vënë më pas flaka. Kjo nuk ka ndodhur as në kohën e, të themi, të okupacionit nazist, të Reichstagut të Hitlerit. Kjo nuk ka ndodhur as në vendet më të humbura të Afrikës së Zezë. Ndodh në 2019 në prag zgjedhjesh në një vend që është antar i NATO-s. Kërkoj ndjesë, Shella. Pa diskutim, kjo është pjesë, pra kompleton të gjitha të tablon apo kuadrin e absurdit që ne po diskutojmë. Digjen materiale zgjedhore, pa diskutim janë pamje të pakëndshme. Një ndërkombëtar i cili vjen nga një sistem i kalibruar thotë, çfarë po bëjnë këta? Si mund të digjet kutia, ose pse dije kutin? Por nga ana tjetër, nëse zbret me këmbë në tokë dhe vjen dhe vishesh me ato kontekstet shqiptare dhe me një farë kuptimi bie në llogoret e hapura thellë në kushtet e tanishme, këto janë forma reagimit të dëshpëruara. Është për të thënë që si thua, alternativa që prodhohet përmes maspedias është do t'i vë flakë. Pra mund t'i vë flakën kësaj, ose unë mund të shkoj aty dhe s'më bën dot asgjë. Pra jemi në kushtet kur në vend që të dominonte apo të prevalonte arsyeja për të prodhuar me fjalë, me gjeste, me qytetari, një mjedis të qetë ku njerëzit kishin një mundësi të bënin një frymëmarrje të thellë, pra të bënin një reflektim. Oferta mund të ishte shumë e dobët, por aty ka vend edhe për të zgjedhur, pra edhe në të dobta, dhe në oferta të dobta, dikush që lejohet në një atmosferë të qetë, në një mjedis, si thua, të pangarkuar emocionalisht, mund të bëj të keqen më të vogël të mundshme. Unë mendoj që këtë herë ne nuk kemi mundësinë të zgjedhim as të keqen më të vogël të mundshme. Data 30, pa diskutim, me dekretin prezidencial, por dhe me afirmimin e kushtit nga pala tjetër, nga opozita, për të mos marrë pjesë, pa diskutim shkon drejt zgjedhjeve që do të etiketohen si monopartiake. Nuk na nderon, kërkën nuk e nderon, por nëse do duhet të, si thua, vendosim me një peshore e kujt mund të jetë më e madhe përgjegjësia, formalisht është e qeverisë. Pra qeveritë kanë përgjegjësi për të organizuar procese qetësore, procese zgjedhore të qeta, demokratike, ligjore, pa diskutim, ku të gjithë janë të ftuar të komunikojnë me njëri tjetrin dhe në fund të përmirësojnë standardin që arritëm në zgjedhjet e fundit.
Jam kurioz të kuptoj, pra, ndoshta jemi në kushtet kur për herë të parë nuk do të na duhet të gjejmë në raportin ose Beodirit fjalën zgjedhjet shënuan progres, por patëm probleme. Sepse nuk mendoj që këtë herë këto lloj zgjedhjesh në këtë mënyrë, pra me dy data të ndryshme, ku të dy forcat do të vënë në datën që preferuan vetë, sjellën një standard të ri. Nëse ky do të jetë një standard i ri, pa diskutim neve i kemi ofruar Evropës, botës një revolucion që nuk kemi ndoshta në kushtet e duhura për ta parë nga larg dhe për të kuptuar nëse sjell të mira, sepse mund të sjell dhe të mira. Por nuk jemi duke lozur sipas të njëjtit rregull. Pra dikush merr kohën e vet, dikush sakton kohën e vet, presidenti jep një kohë, tërheq një kohë. Nëse duhet bëjmë një analizë, çfarë ndodhi dhe çfarë mund të ishte bërë më mirë, unë do thosha këtë modestisht. Presidenti i Republikës me dekret, duke njohur kushtet dhe rrethanat, vendosi të caktonte një datë tjetër, mendoj dhe gjykoj që në kushte optimale Partia Socialiste apo qeveria, quheni si të doni, mundet të kishte preferuar ose mund të kishte zgjedhur mos e diqte këtë etapë. Dakord, zoti president, nëse ju mendoni që koha që vini në dispozicion i shërben dialogut dhe qetësimit të situatës në mënyrë që publiku të ketë mundësi të zgjedhë, atëherë unë mendoj që sot ajo do të ishte në pozita pa diskutim avantazhuese dhe në këtë mënyrë, nëse për themi kam pasur qëllimin që ta zgjesojmë përfundimisht opozitën, duke mos ndjekur këtë etapë, mund të kishin mbritur më shpejt drejt këtij qëllimi. Por jemi në kushtet kur tashmë nuk arsyetohet më secili ka zgjedhur datën e vet dhe klasa politike ka uzurpuar të gjithë hapësirën e debatit publik. Zgjedhësit nuk janë gjykundin në gjithë ekuacionin. Po kjo pra është. Bëj çudi nganjëherë ndaj duhet të pyes çfarë qëndron mbas kokëforcisë së kryeministrit Rama për të mos lëshuar në asnjë vend asgjë. Madje era herës është kokëforci, era herës është prepotencë, çfarë qëndron? Atëherë, të hedhim opsionet sepse atë e di vetëm ai, ose ndoshta njerëzit që e këshillojnë. Pra, kur them njerëzit që e këshillojnë, mund ta dinë këta më shumë se sa vetë Rama që interpreton planin. Por, ndoshta i mendojnë që në psikologjinë shqiptare apo në atë nervin e votuesit shqiptar të tregosh racional në kohë zgjedhore, nuk përkthehet domosdoshmë vota. Pra, shqiptari kërkon të gjejë dhe të kthejë gjën ku më shumë se sa në një periudhë zgjedhore gjen liderin e fortë i cili i qëndron të vetes e kështu me radhë. Dhe ndoshta kjo mund të jetë një opsion. Opsioni 2 mund të jetë që Rama të administrojë një situatë ku opozita është për tokë dhe ai të jap një goditje fatale, duke hyrë pa diskutim në historinë në këtë mënyrë, sepse mbyll një epokë e cila pa diskutim hap dyert dhe për të, por ai nuk largohet si, po themi, politikani që prodhoi gjëra të padëgjuara, të mira, quheni si të doni, apo konflikt apo zgjidhje, por nga i dha mundësi Shqipërisë që të përcjell, pra të jap lamtumirën një kohë e cila sigurisht ka për figura qendrore në opozitë, zotin Berisha dhe mandej të zgjedhurën e tij, zotin Basha. Kjo mund të ishte një arsye e dytë. Një arsye e tretë është që ngecën, pra një këshilltar i keq tha, shef, mos shakok, ti je më i miri, ti mund ta kur të duash, dhe ata të dëshpëruar, ti nuk ke pse të rigjesh, dhe ngecën në një absurd palët dhe konsumohet në këtë pikë ajo që si thua, ajo që përgjithsisht referohet si një fazë tretë e konfliktit mes palëve, ku pavarësisht kostave që mund prodhoj konflikti mes tyre, sedra e lënduar ose arsye. Pra, është ajo iracionaliteti i demit që pavarësisht të gjithave do t'i bjerë të kuqes me kokë derisa, po themi, betejat të marrë fund. Juve e përmendën çik opozitën, kam një dy pyetje. Në analizën tuaj, Shella, çfarë prodhoi i gjithë aksioni opozitar nga 16 shkurti deri sot? Shikoni se ndodhi, mandate të djegura, protesta ciklike, herë të dhunshme, herë paqësore. Ku arrit tek e fundit? Zgjedhjet do të bëhen, ato do të njihen të nesërmen? Mandatet e lëshuara mendoj që ka qenë një gabim dramatik nga ana e opozitës, për këtë bien vetë dakord edhe demokratët. Madje kur flet me veten, besoj edhe vetë lideri Basha bie dakord që ndoshta ishte një vendim i padomosdoshëm. Nëse ka një shqetësim apo nëse ka një arsye që ne mund ta marrim me mend, që ndërkombëtarët po ta keni vënë re, janë përgjithsisht pro qeverisë, ka të bëjë me atë që perceptohet si një si thua, një braktisje e detyrës së dikujt që merr një mandat për të përfaqësuar
votuesin e vet. Braktisja e detyrës në shoqëritë e civilizuara dhe në demokracitë e konsoliduara konsiderohet fundi i botës. Kjo nuk duhet të jetë. Pra shikoni çfarë ka ndodhur me opozitën që, si thua, hyri në këtë ciklikën e gjërave të padëgjuara, të pandodhura më parë. Shqipëria në shumë pak vite, pra në 2-3 vitet e fundit, me një faktor stabiliteti ku asgjë nuk ndodhte për të merakosur fqinjet apo dhe partnerët të rëndësishëm, dhe edhe një pikë referimi ku partnerët miqt fqinjet merakosën se mos modeli shqiptar tani më replikohet në Ballkan dhe më gjërë. Këtu besoj që opozita ka një përgjegjësi që do duhet të gjejë kurajon për ta pranuar. Çfarë prodhoi tek e fundit nga nëse do të jemi rizalt orientit. Pra, nëse vlerësojmë vetëm rezultatet e largimit nga parlamenti, nuk prodhoi përveç se konsum të jashtëzakonshëm të energjive politike përmes mobilizimit njerëzve në protesta dhe ato shpeshherë, domethënë kur shikoheshe që po themi nga matan detit ose nga një partner këtu afër nuk vinin deklarata të forta, ato shkonin deri tek përplasja me gazlot. Sjellës nga ana tjetër kur vinin mesazhet ato stopoheshin aty. Pra, ky ishte një gabim. Pa diskutim, ky gabim mund të ketë krijuar pritshmëri tek pala tjetër për të perceptuar dobësinë, për të perceptuar çorganizimin. Dhe mund t'i ketë dhënë në këtë mënyrë dikush, pra në këtë rast kundërshtari politik që është zoti Rama, të drejtë vetes për të thënë që këta janë të çorganizuar dhe ndoshta është vokacioni ose pra transcendenca kërkon që ai t'i jap se duhet një finalizim kësaj rëmuje për ta lënë në histori, si të thuash, opozitën. Si e shpjegoni ju faktin që aksioni politik i opozitës mbeti në kufit e një kauze thjesht politike dhe jo të një kauze mbarkombëtare? Nuk arriti të krijojë një frym nga ato frymrat që do të rëndiste çdo lloj qeverie. Çuditërisht opozita, edhe pse e pyetur në mënyrë intensive nga gazetarët ose dhe nga ata që kanë një interes, kanë një vokacion publik dhe janë aktiv në jetën publike, nuk ka dhënë një përgjigje përse nuk ka artikuluar paralelisht përmes departamenteve të saj edhe një alternativë. Pra, opozita në fund të ditës është e interesuara e parë të prodhojë alternativën dhe ta ballafaqojë atë me atë që e kontraston si negative. Pra, dhe në fakt gjithmonë alternativa e opozitës, po të krahasohet me kostot dhe skandalet që prodhon kur jenë në pushtet, është në fakt një kartë e rëndësishme për të lozur në ballafaqimin publik. Nga ana tjetër kemi edhe një rrethant absolutisht shqiptare të paprecedent. Në botë opozitat zbresen në sheshe dhe mobilizojnë njerëzit për të thëritur më pranë datën e zgjedhjeve, pra të ballafaqimit të platformave dhe të ideve. Në Shqipëri kemi një opozitë e cila bëri gjithçka për ta anulluar ditën e zgjedhjeve. Këto nuk kam mundësi ta kuptoj. Pra shkon jashtë po themi blloqeve konceptuale me të cilat unë mundohem të kuptoj këtë situatë. Pra, do të duhet të ishte kundërta në kushtet e skandaleve që e numëron, të përgatitesh alternativa dhe ndoshta me më pak kosto, me më shumë tru, të thërriteshin zgjedhjet më pranë dhe jo të shtyheshin në pafundësi. Këtë nuk e kuptoj dot Xhaxhiun. Çfarë do të ndodhë në day after, në një korrike tutje? Zgjedhjet do bëhen të hënën në datë 1, do kemi një pushtet të ri lokal. Deri përpara dekretit presidentit që ishte sot besoj ora 1, prognoza që ne përpunuam si Infocip, si një institut që i ndjek proceset, sidomos në mënyrë të posaçme krimit zgjedhor, ishte e tillë që zgjedhjet zhvillohen në 30 qershor, për shkak të rrethanës që në shumë bashki, pothuajse në gjysmën e tyre, janë tek pull një kandidat, pa diskutim këtu do të konstatoheshe parregullsi e procesit. Mjafton një shkrepse e vogël të ndizet, një kandidat, mungesë fushate, mungesë posterash dhe këto bien në kundërshtim me standardet e OSBE-Odirit, që neve situash i kemi pranuar për shkak se kemi adoptuar konventat mbi të cilat ata situash ushtrojnë aktivitetin e tyre. Dhe në një moment të dytë, në kushtet e njohjes parregullsisë së zgjedhjeve, përgjegjësia i faturohej qeverisë, kryeministri mund të bënte një tërheqje me dorëheqje për të lënë vendin një qeverie teknike që përgatiste vendin për të shkuar edhe në zgjedhjet përgjithshme parlamentare dhe ndoshta në zgjedhjet përgjithshme vendore. Me dekretin e presidentit, unë mendoj që plani ka ndryshuar disi, qeveria, më falni, se tani janë subjekte zgjedhore. Partia Socialiste shkon për të fituar zgjedhjet në datën 30, gjithë pjesa tjetër bëhet gati për t'i njohur asaj pa pjekurin që shkoje vetme në këto zgjedhje dhe the day after është një situatë komplet e pakëndshme. Dhe jo e pakëndshme në raport me dy partitë, ato do vazhdojnë të zgjedhin, por keqardha më e thellë për publikun shqiptar i cili do duhej këtë herë
në zgjedhje administrative, se nuk janë zgjedhje politike. Ai ka dëgjuar më shumë retorik për reformën në drejtësi. Është e papranueshme, është e pazakontë. Sot duhet të dëgjohesh ndoshta se si shkoi po themi reforma administrative, sepse zgjedhjet e fundit vendore aktivizuan reformën administrative. Ka suksese aty që mund përmenden, ka sfida të cilat mund të jenë pjesë e debatit publik që nuk ndodhi në situatën konkrete, por shqetësuese është që publiku atij të cilit i takon koha për të maturuar se ku do bëjë investimin e vet politik, që është vetëm vota e tij, nuk ju dha kjo e drejtë. Shella, Infocipi jot është një lloj watchdogu i monitorimit të krimit zgjedhor. Shumë e drejtë. Çfarë ndodhi realisht? Dhe ju e besoj kur keni ndjekur përgjimet, nuk është se keni bërë wow. Ose kur i kanë ndjekur të servirura nga media vetëm sa vetëm 2 dosje. Nuk janë vetëm 2 dosje. Në vlerësimin atëherë, në 1 minutë vetëm, në 17 maj të vitit 2017, 2 liderët e mëdhenj politikës, pasi Zoti Basha doli nga çadra, bën një marrëveshje. Ata prekën ligjin për partitë politike, ligjin për mediat dhe kodin penal, ku ja shpërsuan dënimet për kapitullin 10, ku është krimi zgjedhor. Nga ky moment ne i mblodhëm të gjitha çështjet që u raportuan. Dhe duke i vendosur në balancë atë që thanë ministra teknik, atë që thanë media, atë që raportuan KQZ-ja dhe në total kishim nga ministra teknik një referim për dikur e 290 kallëzime penale, policia vetë në raportin e saj referoi që ishin 69 kallëzime prej saj që u çuan në prokurori për ndjekjet mëtejshme, vetë prokuroria në raportet e saj foli për 64 dosje penale të cilat cënuan sistemin demokratik të zgjedhjeve, dhe ajo që duhet kishte qenë një hetim i mbyllur në 3 muaj, 6 muaj apo një vit, nuk ndodhi. Në total, në finale, kemi akoma 24% të 64 dosjeve, që bie dikur 28 dosje, jo 2, 28 dosje ende në hetim, pjesa tjetër janë pushuar të gjitha, në gjykat kanë shkuar vetëm 6 dhe dënim ka marrë askush. Domethënë, mund ta kuptojmë përmes evidencave se këto nuk gënjejnë, që dhe mund ta themi fort, krimi zgjedhor, pavarësisht se u shpërsua në letër, beti i pandëshkuar në zgjedhjet e fundit parlamentare. Pra, vullneti, nëse duam të jemi pozitiv, vullneti legjislativ i 2 forcave të mëdha vendimarrëse në kuvend, pra socialistëve dhe demokratëve, pavarësisht se u materializua në kodin penal, nuk gjeti zbatim. Dhe në këtë pikë, prokuroria, me sa duket, nuk i ka kënaqur pritshmëritë e ligjvënësit. Ky duhet ishte një diskutim më i madh publik, pa diskutim që gjuha e skandalit theret më shumë këto dosjet ku ka pa konspiracion, dhe pa diskutim ekspozimi i përgjimeve është një këmbane fortë e cila duhet kishte edhe ajo prodhuar një reflektim. Jemi duke dëgjuar persona konkret, jemi duke dëgjuar persona që shokohemi dhe marri masa për të tërhequr fëmijët, për t'i çuar në dhomën e gjumit përpara kohe kur dalin këto përgjime. Nuk ka një reflektim të tillë, pra jemi në kushtet për sa i takon krimit zgjedhor që për 2017-ën krimi zgjedhor ngeli i pandëshkuar, në gjykat shkuan vetëm 6 nga 64 dosje, pjesa tjetër u pushua, u pezullua e kështu me radhë, ndërkohë që 44% e tyre janë akoma në furrën e prokurorisë. Dhe kjo 44% dahet deri në dhjetor të vitit 2017, më falni, ka qenë prokuror Adriati Klalla. Mandej kemi procesin ku zgjodh prokuroria për diçka përkohshme. Pra, është një proces i cili nuk u hetua nga të dy, as nga prokurori që iku, as nga prokurori që erdhi. Nuk u hetua për një arsye madhore, Shella, apo atëre nuk di se apo për faktin që ishte kapur politikisht gjanëm, prokuroria e Llallës dhe e Markut. Duke mos u hetuar krimi zgjedhor, për të cilën 2 të mëdhenj, pra 2 vëllezër të mëdhenj, për ta bërë më të thjeshtë. Kemi 2 vëllezër të mëdhenj. Rënë dakord dhe ta shpërsojnë për 3 gjëra rënë dakord ata. Ligjin për partitë politike, ligjin për mediat dhe shpërsimin e krimit zgjedhor. Dhe tani po flasim për shpërsimin e krimit zgjedhor. Pyetja është, ja shpërsuat prapë. Të dhënat nuk e favorizojnë bindjen apo krijimin e një besimi mbi atë që në momentin kur krimi zgjedhor do të referohet prokurori, kjo do hetohet dhe do ndëshkohet. Aktualisht, nga 2017 e këtej, krimi zgjedhor mbeti i pandëshkuar. Ja pra, se nga njerë pyesni se përse ka blerje të votës, përse ka shitje të votës, përse një ministër ngre telefonin dhe i thot atit fortit në Dibër, ose në Kukës, ose në Gjirokastër,
vidi votat. Sepse kemi zero në dëshkueshmëri, zero njerëz në burg, për atë që quhet në krim zgjedhor, për atë për cilën Infocipi ka bërë pafundësisht raporte në mos gaboj. Në fakt ishte raporti vetëm që u bë për këtë çështje sensitive, sepse duhet kemi parasysh diçka. OSB-u diri vendos metrin e vet monitorimit në kodin zgjedhor. Pra kjo është, si thua, praktika që ai kontraston ngjarjet që mbledh përmes bashkëpunësve të vet. Dhe nuk ka mandat për të kontrastuar episodet apo ngjarjet me kodin penal. Nga ana tjetër, hetimi penal zhvillohet pas kohës së zgjedhjeve. Ata kanë mandat për të vepruar vetëm brenda kohës së zgjedhjeve. Kështu që na takoi ne, si thua, aktorëve vendas monitorues për ta ndjekur këtë proces. U ndoq, por të dhënat janë shqetësuese, pra nga pikpamja e ndëshkueshmërisë. Së dyti, dua të shtoj diçka, Rezi. Sistemi zgjedhor është si sistemi paras, ka nevojë për besueshmërinë e publikut. Duke renditur retorikën e flakt, ngushtimin e hapësirës së debatit, ngushtimin e hapësirës për aktorët civil që të kenë dhe ata një zë për të ndihmuar moderimin e përmasës politike. Nga ana tjetër, shto këtu dhe rethanin që bëhet një zhurmë e madhe, ndryshohet kodi penal dhe në fund kemi zero ndëshkueshmëri, dashur pa dashur jemi të detyruar të pranojmë, sepse këtë diktojnë evidencat, që besueshmëria tek sistemi zgjedhor, dhe kjo është drama e madhe e kësaj situate, është ndoshta në pikën më të ulët historike. Besoj se e kuptua tashmë. Madje keni kuptuar shumë gjëra se përse është ky raport i drejt i proceseve zgjedhore. Shella, i cili është marrë, ai dhe njerëzit e tij me krimin zgjedhor, kur themi krimin zgjedhor, kam parasysh faktin që të fortët e Katundit, e Kytezës, e Qytetit, e Lagjes kanë bërë një krim zgjedhor, pra e kanë marrë votën tënde, e kanë denatyruar, e kanë përdhunuar. Pra, Shella me ekipin e tij i ka parë, i ka prekur, ka bërë detyrën e vet, i ka çuar ke prokuroria për cilën juve keni besim. Dhe prokuroria vet në fakt i kanë raportet e veta. Çdo vit prokuroria, ne kemi 21 prokurori të rrethshëm. Pse thua këtë? E them këtë sepse nuk është diçka që ne e gjetëm dhe ata nuk e panë. Ata me dorën e tyre e kanë vënë në raporte dhe thonë që na erdhën kaq prurje dhe ne pushuam kaq prej tyre. Pra këtu kemi një situatë dhe kjo është e thënë zyrtarisht në raportet që sot mund t'i gjeni. Gjithsa kemi bërë ne në kur hoqëm vizën finale para 2 muajsh, ishte që morëm dhe raportet e vitit 2018 dhe 2 vite, të vitit 2018 që u shpallën në vitin 2019, 2 vite pas zgjedhjeve, kur harku kohor për zhvillimin e një hetimi penal është vetëm 3 muaj, 44%. Pavarësisht se u katandis kokoshin një thelb, pra nga 400 denoncime shkuan vetëm 64 katime penale, edhe nga këto 6 në gjykat, 0 të dënuar, 44% akoma në hetim. Këtu nuk përfshin ato 2 dosjet që janë diskutuar kaq shumë. Besoj se kuptoni mbas kësaj. Krimi zgjedhor do të ketë, pse jo, edhe të dielën. Po do të ketë në 13 tetor, po do të ketë në zgjedhjet e përgjithshme për një arsye fare të thjeshtë. Për aq kohë sa do të vijojmë dhe kemi prokurorinë e zotit Llalla dikur, të zonjës Marku dikur, të zonjës Prela nesër pas nesër nëse ajo do të bëhet, po çon si ka. Për aq kohë sa prokuroria do të jetë dhe do të vijojë të qëndrojë një herë në sqetullën e një force politike të madhe dhe kur vjen e djathtë në pushtet do të kalojë ka sqetulla e saj. Shella, të falenderoj fort. Unë ndjeva mirë me ty. Gjithashtu. Gertin Shellën e përcjell mikun tim dhe kolegun e vjetër, hidhem në një hapësirë publicitare, pres një avokat që është opozitar me të gjithë. Era erës edhe me vetveten. Ka publicitet.